Pambushur ende 24 orë nga publikimi i audiopurgjimit nga ana e Partisë Demokratike, ku sipas saj ishte vëllai i ministrit Fatmir Xhafa, i cili vazhdon të jetë i përfshirë në trafikun e drogës, prokuroria ka nisur zyrtarisht hetimet. Pas regjistrimit të hetimit kryesisht mëngjesin e së martës, një oficer i policisë zyrtare u paraqit në Selim Blu, ku u takua me Gazmend Bardhin, Enkelet Alibejan dhe Ervin Selianin, të cilët publikuan dhe audiopurgjimin. Mësohet se oficeri i policisë gjyqësore mori në dorëzim materialin e publikuar nga Partia Demokratike, i cili tashmë pritet të nënshtrohet verifikimit lidhur me autenticitetin e tij. Por në një lëvizje paralele, Agron Xhafaj kallëzon penalisht tre përfaqësuesit e Partisë Demokratike, të cilët publikuan audiopërgjimin ku pretendohej se vëllai ish ministri i brendshëm fliste me një bashkëpunëtor të tij për trafik kanabisi. Agron Xhafaj pretendon nga ana tjetër se zëri në audiopërgjim nuk është i tij, prandaj depozitoi padinë ndaj Enkelet Alibejit, Ervin Selianin dhe Gazmend Bardhit.